braktisët dhe tyrën tuaj, po bashk braktisët zgjedhjet lokale, sot ankoheni pse kryetarët e bashkive janë Parti Socialiste, po ku t'i linim ne zgjedhjet dhe qytetarët, t'i linim rrugve, t'i qonim në misione me ju dhe me presidentin. Këtu para jush shfaqej drama njerëzore e një numri qytetarësh të cilve pavarësisht se kanë 15-20 vite në shtëpitë tyre u prishën banesat në kundërshtim me çdo norm, ligj dhe kushtetut. U prishën banesat nga qeveritarët të cilët dëshmojnë se hajnit vjedhjet e tyre i kanë zhveshur nga çdo ndjenjë njerëzore, nga çdo norm njerëzore. Duke thënë këto fjalë, unë personalisht nuk jam por mbështes zhvillimin e qytetit, mbështes projektet të cilat e bëjnë këtë qytet më të bukur, më të jetueshëm, por nuk mbështes kurrë barbarin ndaj qytetarëve të tij. Në qoftë se ti vendos për shkak të planeve për të prish shtëpitë e tjerëve, dhe mund ta bësh këtë, kjo nuk përjashtohet, ka një detyrim moral para gjithash do ulesh me ta. Do t'ja u shpjegosh planin, do t'ja u shpjegosh projektin, do të përcaktosh kushtet dhe do ndëgjosh kushtet që kërkojnë ata. Qoftë zhvilluos shtetëror, qoftë zhvilluos privat, je i detyruar të veprosh në këtë mënyrë. Përveç kësaj, gjithçka që veprohet, veprohet duke i dhënë ligjit fuqi prapavepruese. Gjerë në vitin 2014, ligji parashikonte legalizim pastaj urbanizim. Të gjitha këto shtëpi janë ndërtuar para vitit 2014. Të gjitha këto shtëpi trajtohen në përputhje me këtë ligj, legalizim dhe pastaj urbanizim. Por kjo nuk ndodh, sepse jo koezioni social, jo humanizmi, jo njerëzia, jo lirit dhe drejtat themelore të njeriut, por urrejtja ndaj atyre që i ke vjedhur dhe mbi vjedhjet ndaj tyre ke ndërtuar parajse dhe lumturin, janë karakteristika të pushtetit kleptokratik. Pra, të gjitha veprimet që kryhen ndaj këtyre banorve, të gjitha pretekstet që përdoren për legalizim e të tjerë, janë absolutisht të paligjshme, janë dhënje efekteve prapavepruese në mënyrë antikushtetuese të ligjeve të vendit, dhe janë gjithashtu një qëndrim mizor ndaj njerëzve, siç e keni pa ju, me skenat pa përsëritura. Bëhet dhe më tragjike kjo, kur në sheshet e atyre shtëpive, ortak në pallate janë dhe përfaqësuesit e lulbravës. Pra, pikërisht se ndodh kjo ndaj qytetarëve, mirret përsipër të sillen në mënyrë shtazore.
këta qytetarë, në përputhje me kushtetutën dhe ligjin e vendit, janë poseduesit, nuk janë pronarët, por janë poseduesit e trullit. Në Shqipëri, në vendet më zhvilluara me shtet ligjor më të hekurt, e drejta e posedimit është e drejtë posedimi. Njohja e saj ligjore është e detyrueshme. Përballja me pasojat e drejtës posedimit është kusht për funksionimin e shtetit ligjor. Vetëm një shtet bandash, vetëm një shtet kleptokratik, që nuk njef asnjë parim, asnjë ligj, mund të veprojë në këtë mënyrë. Ata të cilët u shembën shpit për ndërtuar kulla, sa thoni ju, 30 katëshe, aty kreu i Meduzës së këti shteti ka parashikuar të ndërtoj kula 30 katëshe, pa çka se plani është për kula 7 katëshe. Por unë nuk po ndalem në këtë aspekt, po ndalem në aspektin tjetër, në çdo vend, çdo shtet, çdo pronar është i detyruar në përputhje me drejtën e posedimit të garantoj të njëjtën sipërfaqe banimi aty ku ndërtohet ose një vend që ata mund të preferojnë. Pra kjo është zgjidhja pa drama njerëzore. Pa mund të ndjejnë gjë njerëzore ata të cilët jetojnë në Saraje si kreu i Meduzës, të tjertë në vila, rrethë rrotull Tiranës dhe lanë në mshirë të fatit. Me këtë rast, duke shpres solidaritetin tim më të plot, ndaj banorve viktima të kësaj politike kleptokratësh, u bëj thirrje qytetarëve të Tiranës të solidarizohen me ta, se ata vërtet po mbrojnë një të drejtë të tyre, por po mbrojnë absolutisht një të drejtë ligjore të tyre, një të drejtë kushtetuese të tyre, dhe në këtë aspekt, në këtë drejtim, ata po mbrojnë të drejtat e të gjithë qytetarëve të Tiranës në tërsi, përveç atij grupi që është i ngërthyer nga kleptokratët e pushtetit. Ja, edhe këtu, do ngrihej parku i katër hajdutve. Dhe pikrisht për parkun e katër hajdutve, Lulzim Brava, në një akt të pashembullt në historinë politike të Europës, hodhi gaz dhe helme ndaj njerëzve që 3 muaj më parë e kishin votuar. Por paraja, hajnia, të lidhë të rëson sytë të fshin çdo normë morale. Ndaj dhe ky revolucion është i pandalshëm. Ky revolucion është zgjidhja e vetme për t'i arkivuar në koshin e plerave të historisë këtë regjim kakistokratik të kryesuar nga Edvin Krystaq Droga. Faleminderit.